Deklaratat e njëpasnjëshme për lirimin e hapësirave publike nuk kanë gjetur miratimin e pushuesve. Numri i sipërfaqeve të liruara për të shfrytzuara nga qytetarët pa pagesë mbetet i vogël. Sipas pushuesve, hapësirat publike janë të pamjaftueshme. Nuk ka hapësira. Hapësirat janë të tëra të zëra nga privatët. Ja shikoni edhe vetë si është. Është shumë e ngushtë. Ja shifë shkuar. Pjesa shtetërore është pak. Ja për shembull këtu kanë dashur njerëzit akoma s'ka vend. Privati është zonë, s'ka hapësirat mjaftueshme. Të shpak ngusht, se jemi shumë gjitur e ngjitur, imagjino nuk shtrin do të edhe kamën për tokë. Kështu që kështu është bukur, knaqemi kur vim këtu në Shqipëri, duhet këtë më shumë hapësirë dhe më duket shumë shtrejtë. Në plazhin e Masit, që njëhet nga Dursakët, Task Force ka ndërmarr disa aksione për lirimin e hapësirave publike, por qytetarët janë të pakënaqur. Ata nuk ngurojnë të thonë se gjithçka thuhet është propagandë, pasi e vërteta është një tjetër. Për plazhi publik ky është falso për ne. Unë jam banor këtu, duhet ngrem në orën 5 të mjesit që të vej çadrën, se ndryshe nuk gje vend. Na kujtohet rradha qumshit dikushme. Unë do të them kaq. Unë jam pensionist, marr groja 90.000 lekë, unë 170. Uje drita nuk lajmë do të kam unë lekë të bë qadrën, të blej qadrën me 4.000 lekë, s'kam lekë. Ta kem shtëpin në palatë, edhe mos ngull do të qadrën të bëj plajë. Doli Edi Rama këtu, dhe tha ata që kanë lokale dhe kanë hotele lartë të venë, ajtë sa që kanë Roma. Edhe tjetëri tha të jetë plajë publikë, kurse këtu nuk e këtu gjenjenërë. Këtu gjenjejnë, ja përthëmë, këtu gjenjejnë, se këta nuk kanë hapër plajë publikë. Edhe janë të gjithë poshtetarë atja që kanë kapë. Të gjithë poshtetarë. Kanë ndalë, kanë vene gjoba, kanë marë lekë ata gjoja për vetë tyre dhe kanë ikë. Kur në ndajnë edhe pak kohë nga mbyllja sezonit veror, pushuesit po largohen të zhgënjur, pasi edhe kjo verë, nuk mundi t'i realizoj pritshmëritë e tyre për të pasur hapësirë publike në plazhe në përpjestim të drejtë me të ardhurat që janë të pamjaftueshme për t'ju drejtuar atyre private.